Por këtu problemi nuk është i lirë me ta. Në fakt, në këtë anë, në këtë pjesën e dytë. Këtu problemi është Lulzim Basha. Që nuk ka këllqe. Ska karakterin e një lideri që të mos fshihet as kur i tregojnë se çfarë do t'i bëjnë të nesërmen dhe as kur aleati i ti i madh thot unë Amerikanët i ka përveshësh. Shtë e qartë. Por nuk mund t'ja kërkojmë sepse nuk është lideri. Është thjesht menaxheri një shoqërie aksionere me dy ortak. Me Ilir Medan me Sali Berisha dhe me një noter dhe përmbaruse Monikën. Besoja mi qartë.